Përshëndes, ndjekës Tover Sport dhe Tipo me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi i Kamzës me Kastriotin, i cili pret në shtëpi sot Tiranën një ndeshje e vlefshme për fazën e çeyrtfinaleve të Kupës Shqipërisë. Gjithçka bëhet gati. Lushkja, krosimi vërtet i mirë drejt qendrës, Stojanović i cili arrin largoj më pas goditja fluturimthi. Ka arritur të marrë mjaft mirë topin dhe përpiqet të nisë skuadrën e tij. Mihana e kontrollon mjaft mirë aksionin që vion, diçka që është e rregullt. Mihana goditja pret Bekaj. Dyryrje fantastike, por shohim edhe një flamur të ngritur lart më pas nga gjyqtari anësor, ka hezituar fillimisht, por më pas Greca Mihana në zonat ngushta luan Kastrioti dhe arrin të shtyn përpara. Greca Mihana ka mundësinë. Mihana heziton disi përpiqet ta dërgojë drejt qendrës dhe nuk ka arritur dot ta shfrytëzonë ashtu siç duhet këtë mundësi ideale. Lojtarët e Kastriotit më mirë që kanë patur në dispozicion në këto minuta. Ka arritur të marrë topin Tirana. Qefalia provon goditje qendrore. Ishin disa alternativa për të. Për Balti Zogaj, dueli midis tyre preferon dhe këtë top drejt i Senit. Nuk arrin dot godas ashtu siç duhet dhe më pas ai top që mbet aty goditja. Është shkuar jashtë, por fillimisht mi patur edhe një ndërprerje me Nikçin që ishte ai i cili kishte mundësinë i pari, por pa arritur dot koordinohet ashtu siç duhet për të gjetur kohën e nevojshme. Edhe një herë tjetër për Qefalin, lushkja që hapet për të pritur dhe këtë pasim, topi që shkon drejt tij, lushkja goditja. Tjetër top që përfundon jashtë. Aleksi, rritje nxjerr përpara skuadrën e tij, mundësia është ideale. Berisha, Berisha goditja. Me Tiranën dukshëm më aktive në këto minuta, krijon më shumë, më tepër volum. Patrik nuk koordinon ashtu siç duhet. Qefalia, pasimi fantastik drejt Patrik, mundësia është për të. Patrik driblon dhe portieri goditja. Shkon rrjet. Patrik zhbllokohet rezultati. Festa që është për skuadrën Bardhë e Blu, kanë mjaftuar vetëm disa sekonda nga starti i kësaj pjesë së dytë. Asist fantastik i Qefalis dhe Patrik që realizon duke ndalur topin në rrjet. Dhe këtë fundin që nuk gabon, sërish pasim fantastik drejt Patrik. Sërish hapësirë është për të Patrik, tjetër goditje, sërish në rrjet. Sërish në rrjet, por kemi një flamur ngritur lartë sa i radhe. Asistenca e sistemit VAR tashmë, cila komunikon edhe me gjyqtari. Dhe i takon Tiranës. I takon Tiranës. Është Stojanović lojtari i fundit në prapavijen e Kastriotit. Dy gola në 2 minuta për Tiranën. Karakaçi pranë flamurit këndit. Krosimi është i lartë në qendër zonës. Ajazi goditja. Mundësi vërtet e mirë për Kastriotin. Ajazi që rrezikon. Tje Stojanović e rrezikshme, kërcënuese. Goditja e tij, një lojtar që shohim shpesh të marrë përsipër ekzekutimin e goditjeve dënimit. Selmani, Mihana vion aksioni për krujtarët. Krosim ka një pretendim për një top prekur me dorë. Është ky momenti. Dorë e hapur e Isenit, por gjyqtari që nuk ndan të njëjtin mendim. Një 10 metrësh. Nuk kishte si të ishte ndryshe. Është Santiago Selmani pran topit për Balti Bekaj. Tre gola të realizuar në këtë sezon për Santiago Selmani. Goditja ti realizon. Qëndrore goditja. Santiago Selmani. E 57 minut, Kastrioti 1, Tirana 2. Rihapen edhe njërë tjetër logarit për krujtarët. Qefalia, Toshevski. Provon dhe Berisha, topi që kthehet edhe njërë tjetër drejt tij dhe në fund realizon. 1-3. Përgjigjet shumë shpejt Tirana. Me nervozizmin që nuk mungon. Vetëm 1 minutë pas golit realizuar nga Santiago Selmani, vjen përgjigje e Tiranës me Berishën.
Selmani! Vi traun e portës sërish i rrezikshëm Santiago Selmani. Kishte mundësin për të gushtuar edhe njërë tjetër rezultatin. Adolf Selmani disi në vështirësi. Dhe këtë pasima, Deliu e dërgon drejt qendrës dhe topi goditur me kokë që përfundon rrjetë. Është sërish Tirana e cila realizon me anë të Nikshit. 1-4, kthehet në një golad, kjo sfidë tashmë për Bardhe Blut, një gabim i portierit Malaj që kushton një gol për Krutanët. Hila, goditja potente, përfundon jashtë, sërish kërcënues e Tirana, të Mihana, ka edhe njërë tjetër mundësin për të djathën e ti për të krosuar, topi drejtë qëndrës Reginaldo, e letë goditja e ti. Mundësia për Tiranën, Gjumsi, përbal për tjere, Gjumsi blokon, Malaj, kishte mundësin dhe shmë, Aldi Gjumsi, gjotë këtu, Barcelona finale, Kastrioti 1, Tirana 4. Qela, ishte kjo ndesh një konfirmim që Kupa nuk ishte në objektivat e Kastriotit? Po pa tjetër, nuk kam thënë dhe në parë që nuk kam shumë lojtar efektiv. Kështu që shfrytëzova këtë ndeshje si një stërvitje të mirë, provum edhe diçka të re për ndeshjet e ardhshme. Qofë pjesën e parë 4-3-1-2, qofë pjesën e dytë 4-4-2-shin ose 4-2-4 në fazën që kemi topin. Mundohet provoja diçka të re, ju e pat dhe vetë që gjithë lojtarët, biles më shumë më ka mërzit dëmtimi kodrës, se sa rezultati. Kështu që nuk gjelë gjithë tjetër, verse të uroj sukses ekipi kundërshtar, edhe të vazhdojmë, të përqëndrojmë të objektiva tona që kemi kampionat. Shenjë ndeshje ku Tirana bëri detyrën, një fitore që ndihmon skuadrën për të vijuar me objektivat e saj, i kënaqur sot? Po ti dresh ndeshje në me rezultatin në jep knejtësi, sigurisht që Kupa ka një specifik veçantë, sepse me 5 ndeshje merë trofe, që është trofe i rëndësishëm. Sot, gjithmonë duke në kuadrë të sakë për të ruajtë pak energji, sepse shumë pak ditë për para luajtëm, munduam që të bëjmë 2-3 zëvëndësime, por edhe minutajët logaritur që të gjithë ta marin atë që kërkojmë për të përgatit pastaj për ndeshjen tjetër. Shumë që rezultati në jep knejtësi për vazhdimsinë.